Sikundër kemi anoncuar edhe pak më herët në këndin e intervistës, do të kemi në këtë mbrëmje doktor Tritan Kalo, i cili do të na shpjegojë edhe çfarë do të thotë analizë serologjike dhe se si do të vijojë ajo të praktikohet më pas edhe në popullsi, por edhe të gjitha detajet të tjera sa i përket koronavirusit. Mirëmbrëma doktor, faleminderit që jemi së bashku. Mirëmbrëma dhe kënaqësi të bisedojmë. Doktor, do të nisim pikërisht me analiza serologjike. Çfarë nënkupton kjo? Fillimisht thuhet se do të nisi testi dhe kjo analizë tek mjekët në infektiv, më pas tek Shefqet Ndroqi, më pas në të gjithë popullsinë. Çfarë do të thotë analizë serologjike për gjithë ata që ndoshta nuk e kuptojnë mirë? Për të kuptuar saktësisht për çfarë bëhet fjalë, dihet që individët cilët testojnë pozitiv për Sars Cov2 ose COVID-19 nëpërmjet metodës që quhet PCR, pra tamponit që merret nga nazofaringsi, këto individë të tillë njëkohësisht edhe popullata jashtë këtij grupi zhvillojnë atë që quhet imunitet, pra prodhojnë antitrupza për të treguar shkallën e rezistencës ndaj këtij virusi ose shkallën e imunizimit të organizmit me kohë ndaj kontaktit që ka pasur me këtë virus. Testet serologjike synojnë për të përcaktuar 3 shkallë të imunitetit në popullat. Së pari, nëse nuk gjenden antitrupza në organizëm nëpërmjet kësaj prove serologjike, atëherë do të thotë që një organizëm nuk ka qenë fare në kontakt me virusin dhe është një subjekt i cili mjaft mirë në çdo sekondë, në çdo kohë, mundet të bëhet prej e një infeksioni të tillë. Së dyti, në organizëm mbas ditës 7 kontaktit të virusit, zhvillohen ato antitrupzat e parë që quhen antikorpe IgM, të cilat janë shprehje të infeksionit akut dhe në progres, dhe mbas ditës 14 ose 20 fillojnë të shfaqen antitrupzat të cilat qëndrojnë për kohë gjatë dhe shprehin dhe imunitet më të qëndrueshëm që quhet IgG. Pikërisht nëpërmjet këtij testi serologjik përcaktohen 3 grupe individësh. Individët pa asnjë imunitet, individët që kanë vetëm IgM, pra një imunitet të një infeksioni që sapo ka filluar në evolucion, dhe ato që kanë IgM dhe IgG, që do të thotë janë tashmë të imunizuar nga një kontakt, ndoshta dhe pa asnjë shenjë klinike me këtë infeksion. Ky është testi që bëhet. Fillimisht është menduar që testi të bëhet paralelisht me PCR, për të atë që quhet evaluim ose vlerësimi i këtyre testeve, sepse në gjithë botën hiqet një praktikë e tillë. Për pa shkallën e saj që sensibilitet dhe specificitet. Janë terma teknike që kanë të bëjnë me pozitivitetin dhe false pozitivitetin i testit, se një ekzaminim i laboratorit. Dhe më pas, ky ekzaminim është menduar të shtrihet më gjerë në popullat për të parë, për të përcaktuar saktësisht në një grup, se sa ne kemi dhe pastaj këtë shifra ekstrapolohet në përputhje me të gjithë popullatën, sa shkalla e ekspozimit për ato që janë fare të ekspozuar, sa është numri atyre që janë duke bërë infeksion por s'kan asnjë shenjë klinike dhe rastësisht mund të zbulohen se janë duke zhvilluar një klinik në kuptimin klinik imunologjike, pra jo shenja klinike, po janë duke ndërtuar atë që quhet imunitet ndaj këtij infeksioni dhe sa tashmë janë të imunizuar, pra kanë pranin dhe IgM dhe IgG. Në pjesë të një vaksine, pra një profilaksie specifike ndaj një infeksioni të caktuar, ndërprerja e plotë e zinxhirit për hapjes të infeksionit është pikërisht ndërtimi i imunitetit gradual në këtë infeksioni. Pra për fund të fundit, duke ditur se praktikisht 80-85% e individëve të prekur nga Sars Cov2 që është COVID-19, po pa shenja klinike, me asimptomatike, ose kosi simptomatike, me simptomatikë mjaft të vartë, një lodhje, një djersitje më shumë, një temperaturë 37-37, një dhimbje të lehtë koke, dhimbje të muskujsh, pra shenja specifike të shqetësimit në lopitje, ato mjaft mirë zhvillojnë me kohë imunitet ndaj kësaj sëmundje dhe të arrinë një numër të caktuar, një shifër të përcaktuar të imunizimit të popullatës në mënyrë natyrore, që quhet imunizim natyror. Imunizim pasiv është ai që reagohet në mënyrë vaksinës, duhet ka shifrën e 60%, disa autorë shprehin 80% të popullatës, në mënyrë që epidemia të shkojë. Se virusi Doktor,
Ju thatë 3 momente të analizës serologjike, çka nuk kupton se është me rëndësi në fakt për të kuptuar imunitetin, për të kuptuar shkallën e infektimit të themit atyre që kanë COVID-19, por a do ndihmonte kjo analizë pikërisht për ta neutralizuar ndoshta një formë më mirë se sa tamponi, testi fillestar të themi? Jo, përgjithsisht antitrupsa duhet kalojnë 7 ditë nga infeksione, që të fillojnë të bëhen pozitive. Ndërsa tamponi bëhet pozitiv mund edhe në ditën e 2, ditën e 3, ditën e 4, ndonjëherë edhe ditën e 5. Pra është një përcaktim më i shpejt i infeksionit, është një teknik tjetër që nuk ka të bëjë me serologjinë. Serologjia nuk mund të vejë diagnozën që në javën e parë. Dhe pra nëse do të presim që të fillojnë të ndërtojë trupi antikorpe ose antitrupsa për infeksionin, mund të jetë ndonjëherë vonë, kur organizmi është bërë pre e zhvillimit prekjes masive, se mos prekjeve të vijave respiratore, pulmonare, dhe ndërkohë smuri mund të jetë spital për një formë të rëndë të smundjes. Kush do ta ketë drejtën të bëjë këtë analizë serologjike, doktor? Do të jetë kontrolluar nga Instituti i Shëndetit Publik apo mund të bëhet në çdo spital, qoftë edhe privat? Fillimisht është përcaktuar që do të jetë laboratori në QSUT, që drejtohet nga profesor Andi Koraqi, në bashkëpunim me ISHP-n. Pastaj mundësia e bërjes pastaj përcaktohet nga ato që janë autoritete, që do të shtrihet, do të mbetet vetëm brenda suazës së shëndetit publik, apo mund të shtrihet në laborator të tjerë, por gjithmonë mbasi të validohen, vlerësohen testet, të vlerësohet dhe teknika e përcaktimit. Në laboratorin e QSUT-s testet janë të vlerësuara, teknika që do të përdoret është tashmë e vlerësuar, që është efikase, sepse nuk e vlerësojnë specialistët, unë jam klinicist. Dhe më pastaj do të mendohet për të shtrirë shkallën ose gamën e ekzaminimit populat, sepse kjo është tash fillimi i ekzaminimit, janë testimet e para për të krijuar një ide se ku jemi, më të saktë, mos të flasim, ne flasim nëpërmjet PCR-s kemi këtë numër pozitiv, por mund të kemi diçka dhe më shumë. Dhe më vonë pastaj zgjerimi i ekzaminimit do të bëhet në pjesë të tjera përveç personelit ose individëve të cilët janë të testuar tashmë që kanë PCR pozitiv, ose që kanë pasur kontakte të ngushta me këtë infeksione, dhe shkalla ose mundësia e efikasitetit të kësaj metode të jetë më e lartë. Doktor, deri më tani të gjitha studimet shkencore kanë treguar se ky virus paraqitet mjaft agresiv. Në fakt, ju jeni në kontakt vazhdueshëm me të infektuarit qoftë në terapi intensive. Sipas jush, a është vërtet kaq e vështirë për të gjithë pacientët që janë në terapi intensive dhe më pas shkojnë edhe në intubim, sa i lehtë është për ta apo sa e vështirë është për ta përballuar këtë virus? Problemi i përcaktimit është një infeksion e rëndë apo jo, përcaktohet mbi një faktor të rëndësishëm, duke ditur që vetëm 1 në 6 persona të prekur nga infeksioni zhvillojnë një klinikë të tillë që personi i prekur detyrohet të kërkojë ndihmë mjekësore. Qoftë fillimisht tek mjeku familjes, pastaj më pas ke 27-ta, menaxhuar dhe me mjekun e familjes, ose të adresohet në mjedis spitalor, siç është COVID-1 e QSUT ose COVID-2 në spitalin universitar të problemeve të mushkërisë, Shefqet Ndroqi. Pra, bëhet fjalë vetëm për këto 20% maksimumi, të cilët kanë nevojë për ndihmës mjekësore, asistencë mjekësore, dhe në to kuptohet duke qenë se ka tabo klinike, dihet që dhe ecuria e smundjes në një pjesë të tyre nuk është e lehtë. Thuhet me statistikë që 10-15% e këtyre, në klasë e gjithë popullatës, ka nevojë për një ndihmës të tillë që përveç trajtimit suportiv me likide për rihidruar, elektrolite, substanca metabolike dhe antibakterial ose antibiotik që populli njeh me gjuhën e përgjithshme për infeksione dytësore të cilat ngërthehen, ka trajtimin e smundjeve si një pjesë e tyre kanë dhe komorbozitete, probleme kardiake, të heparit, mushkërisë, të veshkave të gjithë në radhë, diabetike të tjerë, ka nevojë pastaj edhe për suport ose mbështetje ventilatore. Pra, ato që kalojnë në kuptimin e suportit ventilator, nuk përbëjnë më shumë se 10% këtij grupit të vogël të grupit madh të prekurve nga COVID-19. Problemi është sa më pak agresive, kështu këshillohet sot, të jetë qëndrimi ose suporti i oksigjenoterapisë, në teras mund ta quajmë të tillë, në klafa që të kuptojmë më thjesht, të këto njerëz aq më e mundshme është për të dalë nga gjendja.
Pra, të kalojmë atë që quhet me suport me oksigjen me maskë ose nazal, pastaj të kalojmë atë që quhet CPAP, është një maskë me presion pozitiv, për të krijuar mundësi më hapje të mushkrive dhe oksigjen më të mirë, për të evituar në atë që quhet intubim të këta të smur. Pse? Sepse intubimi ka dhe probleme të tjera, sepse i smuri është në makinë, në ventilim, nuk ndiqet një lloj se kur të komunikosh direkt me te, për të kuptuar dhe elementë të cilët makina nuk ti tregon. Po. Pra është ndryshe në thonjza makina humane që komunikon me një qenie tjetër humane që është infermierët e mjeku, dhe tjetër të komunikosh me një makinë, e cila jep disa shifra drita të cilët ti ndjek disa parametra për të parë se si ecën ky smur, por praktikisht nuk e komunikim verbal, dhe komunikimi verbal është mjaft i rëndësishëm për të ndjekur ecurinë e këtyre smurve. Domethënë ne mundohemi të evitojmë në maksimum vajtje në këtë shkallë të suportit të asistencës ventilatore, sepse nga të gjithë praktikat botërore, ato që mbrin në intubim, një pjesë e madhe mbi 70-85% kanë dhe përfundim jo të mirë. Po, i qartë. Doktor, deri më tani të paktën është vërejtur se një nga, po themi, një kategori e pacientëve të cilët kanë rrezikun më të lartë janë ata që kanë sëmundje kronike pulmonare të mëhershme. Por, në fakt, studimet kanë treguar gjithashtu, edhe sipas rasteve të pacientëve, që janë edhe ata pacientë të cilët kanë probleme të mëparshme të gjakut. Do doja të ndaleshim së bashku sa të rrezikuar janë personat cilët kanë talasemi të mbartur, pra dominant, por edhe bartës të talasemisë në këtë drejtim, në qoftë se referohemi se prek specifikisht edhe ruazat e gjakut kjo smundje. Jo, do të kemi parasysh një gjë që të mos të konfuzohet, mos krijohet një konfuzion ose një mendim jo i drejtë në popullat. Fillimisht ishte ideja nga rastet e ardhura nga Wuhani, pra aty ku ishte epicendra e zhvillimit të epidemisë, që kryesisht preken moshat mbi 65 vjeç, preken kryesisht individët cilët kanë dhe smundje bashkësheqëruese, pra ato që thash smundje kardiake, hipertoni, diabet, probleme kronike të prekjes mushkrive, të mëlçisë, të veshkave në radhë, por më pas me zgjerimin e epidemisë, e cila mori shkallën ka një pandemie sot shtri në mbi 180 vende të botës me mbi 2 milion të prekur, u pasi sidomos nga eksperienca amerikane që mund të prekë çdo moshë. Por më pak në moshën 25 vjeç, por nuk ka më kufi moshor, mund të flasim me faktin që tek ne mesatarja e të prekurve është rreth 50 vjeç. Pra, nuk është një moshë e cila mendohesh që ishte 65, pra mund të prekë dhe mosha më të vogla. Plus, nuk është e thënë që të kenë komorbiditet ose smundje bashkësheqëruese. Mund të prekë dhe individ të shëndosh, në duket shëndosh, sepse problemi është askush nuk e di me saktësi nëse ka në një patologji, nëse nuk ka bërë një check-up të detajuar, të hollësishëm për të parë nëse ka diku një çales në shëndetin e tij. Dhe e treta që është e rëndësishme, nuk ka ndonjë specificitet për ato që kanë hemoglobinopati quhen, duke përfshirë dhe talasemin. Ne jemi një vend ish malarit, siç është dhe Italia gjithë pellgu me zdellë, që kemi hemoglobinopati të ndryshme, midis cilëve dhe talasemin. Talasemikët major, ato që kanë të domosdoshme marrjen e preparateve për largimin e hekurit të tepër nga trupi ose produkte toksike dhe të transfuzioneve mujore, ato rrezikojnë nga çdo infekcion, pra nuk kanë një specificitet vetëm për Sars Cov2, ndërsa bartësit, ato që quhen talasemik minor, ato nuk kanë bile se shkencërisht thuhet individët kanë zhvilluar një lloj mbrojtje, sidomos nga parazitozat e smurët që mund të kalojnë në zonat me malarie, vdekje prurëse, siç është plasmodium falciparum, mos kenë asnjë smundje. Mos kenë asnjë problem. Pse? Sepse organizmi i tyre ka krijuar në thonjza, në kontakt dikur me malarien, një mbrojtje specifike ndaj saj. Pra, nuk ka ndonjë specificitet veçantë që talasemikët janë më rrezikuar se tjerë. Talasemikët rrezikohen nga anemia që psojnë. Pra, rrezikohen nga ulja e faktorëve oksigjenues të qelizave të trupit tyre, dhe kuptohet një individ i cili ka mungesë të oksigjenimit deri në qelizat terminale, qelizat fundore të cilat ka nevojë të marrin oksigjen, janë më të prekur nga infeksionet. Pse? Sepse oksigjeni është një faktor i cili ndihmon në zhdukjen ose në uljen e shkallës së infektueshmërisë së një organizmi, dhe ndikon gjithashtu në stimulimin e atyre qelizave, ne i themi makrofag, të cilët shkojnë dhe gëlltisin mikrobin, në këtë rast virusin, aty ku ai tenton të hyjë në organizëm.
Po, ndërsa sa i përket, doktor, kurbës, pikut në Shqipëri, si pas jush, kemi patur në një pik, si është, ne na duke dhe në fakt që shpeshherë, si kur po zbehet infektimi me COVID-19, por nga ana tjetër pas një dite në shohim e rritje të rasteve. Çfarë nënkupton kjo? Zbeja e kurbës në thonë që evolucionit me njëhershëm, e cila ndodh nga java e 5-6 të rasteve të zbuluara, ne i kemi hyrë në këtë fazë, ka të bëj pikërisht me atë që ju thash me zhvillim gradual të rezistencës, por mbi gjitha dhe mbi shkallën e ekspozimit. Mbyllja, marrja në masave, bëri që të ketë ekspozim më të pakët të individëve ndaj këtij virusi, dhe duke pasur një shkallë më të vogël të ekspozimit, kuptohet dhe numri i infektimit është më i vogël. Me hapjen graduale, siç po ndodh, ose mos me respektimin ai që është më thelbësore, të masave të këshilluara, si për vet izolimin, si për distancimin fizik, për higjienën e gjithë me radhë, kuptohet e bën organizmë të ekspozuar dhe i krijon mundësinë të shfaqen vatra të tjera. Për shembull, siç është krijuar një vatër e re në Shkodër, në Has ose diku gjetë në Krujë, për shembull, siç është në rastet e fundit në Fasonerisë. Pse? Sepse shtohet shkalla e ekspozimit nga mos respektimi atyre që thuhet. Dhe qëllimi që merren masa, të cilat u morën dhe në ato vende që menduan fillimisht se nuk ka nevojë, siç ishte Anglia, Italia, Spanja, Shtetet e Bashkuara gjithë me radhë, Suedia është një rast i veçantë, po dhe aty ka masa, por janë më të respektuar njerëzit në atyre masave, nuk janë kaq ekstreme sa në vendet që unë përmenda, bëjnë që pikërisht shkalla e ekspozimit dhe infeksionit të jetë e tillë që t'i krijojë mundësi organizmit të imunizohet gradualisht, po mbi të gjitha t'i krijojë mundësi sistemit të mos kolapsojë, të ketë mundësi të përballojë numrin e çmurëve, t'i trajtojë ato si duhet dhe mos ndodhë siç ndodhi në Lombardi, ku këto masa nuk u morën me kohë dhe nuk u morën me vonesë dhe nuk u respektuan, por të ndodhë siç po ndodhen në vende tjera, që janë në gjendje ta mirë menaxhojnë këtë epidemi në bazë në përputhje me kapacitetet e tyre spitalore, në përputhje me kapacitetet e terapisë intensive, pra të asaj që quhet asistencë ventilatore ndaj këtyre çmurëve. Doktor, pikpyetja dhe një nga debatet kryesore në publik, por edhe në politik, por edhe vetë qytetarët mes njëri tjetrit është edhe testi. Ju jeni pjesë e komitetit teknik në Ministrinë e Shëndetësisë për sa i përket Sars Cov2. Sa të rëndësishme është bërja e testeve në këtë situatë, pra të shtohet numri i testeve në mënyrë që të kemi mundësi të neutralizojmë pikërisht të zinxhirin të themi të përhapjes. Tash ka një kakofoni ose një keq kuptim dhe me punën e testimit. Testimi nuk përcakton fare ka ndërpresësh ose jo. Testimi përcakton cili individ është i prekur dhe nuk është i prekur. Po dhe kjo në thonjza, mos prekje, ky pozitivitet pozitiv që jepet individit ose një siguri relative e cila nuk është shkencore dhe reale, mundet të kthehet në të kundërt individit. Ti mund ta testosh të smurin në thonjza potencial, i cili ende nuk e ka bërë pozitiv testin. Pra mund të jetë prekur nga virusi, por e ke testuar shumë herë dhe nuk je në gjendje ta përcaktosh. Së dyti, një individ i tillë mund të jetë negativ në momentin e një testi. Mund të dalë, të bie në kontakt me infeksionin dhe të infektohet, pra testi të bëhet pozitiv. Tjetër që është rëndësishme dhe vetë testimet që bëhen në gjithë botën me metodat e PCR-s kanë një shkallë kufizimi, nuk kanë 100% pozitive, dhe ato kanë një negativizëm, do të thonë atë që quhet një sensibilitet jo absolut, pra jo në 100% të testimeve që bëhet, dhe ti mundet rastësisht të jesh fals negativ, ku në fakt je infektuar. Dhe ajo që është e rëndësishme tjetër, dihet që mbas 14 ditëve, që është periudha maksimale e inkubacionit, individi mund mos ketë shenja klinike, individi nuk i nënshtrohet testimit, por infeksioni është i pranishëm, është i fshehur diku në një nga qelizat e pulmonit që quhen pneumocite, dhe të cilat në një moment caktuar, mbas javës 4, të ridalin në qarkullim dhe të shkaktojnë klinik, të cilat në pjesën më të madhe interpretohen si rinfektime ose rikthime të smundjes, por në fakt janë një pjesë e madhe e tyre mos testime si duhet ose fals negativ në fillim, ose ai që është rëndësishme, organizmi nuk ka fituar imunitetin ndaj pra ato IgG të famshëm që folëm, dhe infeksioni aty nga është fshehur del përsëri në qarkullim dhe jetë një në thonjza, një rikthim të smundjes. Praktikisht në çmurët tonë, flas për çmurët e asaj kategorie që kemi në spital, për cilët kanë dalur,
Në 14 ditët që vjojnë dalin e tyre nga spitali, që këshillohet pikërisht 14 plus 14, hë për hë nuk kemi asnjë rast të rikthimit ose të rishfaqjes smundjes. Çka është diçka pozitive për këtë individ. Për sa i përket numrit testeve, ka politika të ndryshme. Ajo që u zbatua fillimisht në Shqipëri, ishte këshilla e dhënë nga OBSH që të testohen 3 kategori individe. Së pari individi simptomatik. Së dyti individi i kontaktit të ngushtë, pra rrethi ngushtë i kontaktit, dhe rrethi pak më i gjerë që i quhet kontaktet e rrethit ngushtë ose kontaktet e prezumuara që mund të jenë pozitiv. Fakti që nga mbi pothuajse 5.000 raste të bëra testime, vetëm 539 janë pozitiv, do të thotë që jo të gjithë ato që kanë pasur kontakt të ngushtë me këtë individ mund të infektohen. Shkalla e infekciozitetit që në statistik njëhet me një RO, një R0 të vogël, është fillimisht u mendua që një individ mund të infektonte nga 2 deri në 3. Sot ka zbritur kjo shkallë, mendohet që një individ mund të infektojë një tjetër. Pra jo më shumë se kaq. Problemi është për testimet është vetëm duke zgjeruar gamën e tyre, krijon një ide më të qartë pikërisht vetëm për këtë R0, po dhe për shkallën e shtrihjes infeksionit. Por, ju thash edhe një herë, duke shtrirë ndonjëherë në mënyrë shumë të gjerë, mund krijosh dhe përshtypje të gabuara. Ato që quhen testime plato ose rrafsh, testime çfarë të marrësh gjithë para. Një gjë e tillë u tentua në 3 vende dhe rezultoi që ishin ndonjëherë dhe jo rentabël, jo pozitive. U tentua fillimisht në Wuhan të Kinës. U testuan mbi 700.000 individ. Për pas se sa ishe e ekspozuar se të infektuar popullata, vetëm 0.14% e testeve të bëra që rezultoi pozitiv. Dhe fillimisht shkalla e vigjilencës ose shkalla e ndërhyrjes agresive ndaj këtij infeksioni stonoi pikërisht sepse krijoi një imazh i rrem që s'pas kemi shumë të infektuar, s'kemi pse të merrim masa ekstreme, dhe u detyruan pastaj brenda 10 ditëve të ndërtojnë 31 spitale për të asistuar këtë masivitet të shtirjes infeksionit. E njëjta gjë u bë në Korenë e Jugut, u morën në mënyrë masive, u bë mundur për të thënë ju jeni infektuar, duhet keni kujdes të vetë izoloheni, nëse keni shenja klinike, të ndiqeni kur nuk keni nevojë për të hospitalizuar nga mjeku dhe më pas nëse keni nevojë të hospitalizoheni, dhe pastaj ul kjo, u krijua edhe aty një shkallë, një gap ose një hapësirë boshe, dhe më pas u mendua që u rikthye infeksioni, nuk u rikthye. Është puna se të mbaret si u bë testi dhe u ndodhi një gjë e tillë. Që u bë në Lombardi. Në mënyrë masive. Doktor, një pjesë e kolegëve tuaj deklarojnë apo hamendësojnë, sepse deri më tani të paktën nuk kemi evidenca zyrtare, se virusi ka qarkulluar në Shqipëri ndoshta që prej muajit janar, sepse nëse i referohemi disa shenjave klinike të viruseve që qarkullonin gjatë asaj periudhe, duken mjaft të ngjashëm. Ju çfarë mendoni, mund të ketë ekzistuar e të ketë qenë prezent me ne përpara se të njihej, pra të dilte edhe rasti i pacientit të 0? Duhet kemi parasysh që Kina vetëm në 31 dhjetor shpalli që ka një infeksion të kësaj natyre, vetëm në 7 janar ishte në gjendje të izoloj virusin, vetëm disa ditë më pas të përcaktoj sekuencat genomike dhe pikrisht tu transmetoj njohuritë e tyre të këtij genomi viral edhe botës mbar, në mënyrë që të fillojnë të gjithë të kërkojnë se ka ose jo mundësi për hapje këtij infeksioni në popullatën e tyre, gjithashtu dhe të fillojnë kërkimet për gjetjen e preparateve specifike, si kundër dhe përgatitjen e vaksinës, janë rreth 70 vaksina në eksperiment, 3 prej tyre janë filluar të përdoren dhe në prova terapeutike në klinik, në individ për të përcaktuar janë ose jo të efektshme. Tek ne mundet, nuk më them kurrë që mund të ketë ardhur për çfarësye, sepse thonë dhe epidemiologët, gjithmonë janari i shkurtë shoqërohet me një kulm të gripit ose infeksioneve grip ngjasuese. Sars Cov2 nuk ka asnjë element klinik përveç disa imazheve radiologjike më specifike se në infeksionet e tjera virale, pra përveç pneumonisë intersticiale, ato që quhen disa patch ose disa njolla, të cilat njihen me temin grounded glass, pra xham i thyer, të cilat vëren në mushkri, që nuk janë dhe ato të gjitha, nëse vëren në imazheritë në skanografi, të gjitha të lidhura me COVID-19, sepse ka dhe infeksione të tjera, ka dhe patologji të tjera jo infektive, të cilat japin të njëjtin imazh skanerik.
studimi që do të bëhet, që ju thatë fillon të hënën, pikrisht në orienton dhe në këtë drejtim. Nëse ne kemi në ato gjithë të testuar, të gjithë me IgG, pra që kanë zhvilluar tashmë imunitetin, mundet kë imunitet të zhvilluar para datës 8 mars, kur është izoluar as i parë. Pra ne po bëjmë gjithmonë, atë jemi në një hap të njëjtë me gjithë botën për të përcaktuar ku jemi. Nuk është një klinik, nuk është një serologji, nuk është një imunologji, nuk është një evolucion i njohur, është një smundje re. Dhe çdo smundje re ka të panjohurat e saj. Dhe duke qenë se ka shumë të panjohura, e mira është të tregohemi të kujdesshëm. Kur të guximshëm jashtëmase dhe kur neglizhent ose indiferent jashtëmase. Pra të jemi gjithmonë të kujdesshëm, vigjilent dhe të respektojmë atë që na këshillohet. Doktor, pavarësisht se ju e quani sëmundje e re dhe pa diskutim është e re të paktën në gjithë historikun dhe çfarë japin edhe rezultatet e informacionit. Megjithatë, deri më tani është zbuluar struktura që është me ARN, është zbuluar se godet më së shumti ndoshta ata persona të cilët kanë sëmundje patologjike shoqëruese. Janë zbuluar gjithashtu se medikamentet të ndryshme, në format të ndryshme, në një kombinim të caktuar, mund të minimizojnë apo mund të përshpejtojnë shkallën e shërimit tek pacientët. Si rrjedhoi e kësaj, pra disa copëza informacioni, mund të themi se tashmë secili nga ne duhet të mendoj se krijohet ky lloj imuniteti që ju thoni, edhe të fillojmë edhe ndoshta të marrim pak frymarrje, të marrim frymë dhe gradualisht të fillojë jeta e mëparshme. Duhet kuptojmë një fakt të rëndësishëm, ose dy fakte të rëndësishme. Spari, infeksionet nga beta koronavirus nuk janë infeksionet reja të njohur që qarkullojnë në shoqërinë njerëzore. I pari ka qenë Sars që filloi në Hong Kong, në fundin e 2002 deri në verën e 2003, më pas Mers Covid që është përsëri një beta koronavirus i në Arabinë Saudite e cila më pas ushtri në pak vende të botës. Dhe ky është virusi i tretë i të njëjtës grup ose njëjtës nën familje të koronavirusit që shkakton infeksione. Koronaviruset në vetvete, kjo familje e madhe, qarkullon ose zbuluar në 1962 dhe janë infeksionet të cilat janë prezente në Shqipëri që në atë kohë. Por janë ato që quhen koronavirus minor, të cilat shkaktojnë rrufrat e zakonshme stinore dhe ato janë izoluar gjithkohon, sepse janë mikroorganizma, virusi që qarkullojnë në shpend, qarkullojnë në kafshë dhe japin tek ato simptomatikat përkatëse, por që edhe ne duke qenë pjesë biodiversitetit, ku ndërhyjmë pikërisht në këtë biodiversitet të botës shtazore ose të shpendëve, bëhemi bardhës të rreth, po të shihnim me kujdes panelet e viruset të cilat përcaktohen në infeksionet katarale stinore, në listën e tyre janë dhe 4 koronavirus, po që janë pikërisht ato minorët, të cilët gjithmonë kanë qenë në kontakt me njerëzit, të cilat njihen në Shqipëri se qarkullojnë, dhe mundet, unë kam edhe një dikur si hipotezë, që duke qenë në kontakt me to, njeriu mund të krijojë atë që quhet imuniteti kryqëzuar. Pra ti duke qenë imunizuar nga një bebe në thonjza të koronavirusit, mundet ndërkohë të kesh fituar një lloj rezistence dhe ndaj prindërve të saj, qoftë nëna ose babai, quhen si doni, dhe kjo çka na favorizon që të kemi një ulje të rrezikshmërisë ose ulje të shkallës së infekciozitetit. Por beta koronavirus i tretë, pra ky që është Sars Cov2 ose Covid-19, është në të vërtetë një virus i ri, i cili izolohet të qarkullojë në botën mbar dhe duke qenë një virus i ri pavarësisht të njëjtës familje, kuptohet që ka gjithmonë të fshetat e evolucionit saj, të shtrirjes dhe të manifestimeve klinike. Po, doktor, një tjetër pikpyetje është edhe faza. Në disa momente u tha se temperaturat e larta mund të ndikojnë drejt për drejt në zbehjen e agresivitetit, por më pas dolën të tjera vërtetime se kjo nuk qëndron për shkak edhe të infektimit edhe në zonat cilat kanë temperaturat të larta, por edhe rreziku për përhapjen në Afrikë. Doktor, do të kemi një moment apo një fazë të themi që ky virus mund të zbehet dhe mund të mos ketë këto simptoma kaq të rënda dhe të jetë kaq i rënd për pacientin apo për organizmin e njeriut? Virusin vetvete nuk zbehet. Virusi është virus, shkakton një sëmundje. Problemi është shkalla e infekciozitetit ose shkalla e prekshmërisë së organizma human do të vijë gjithmonë duke ulur në përputhje me atë që quhet
ndërtim të imunitetit natyror ndaj këtij infeksioni. Pra sa më shumë persona, me qenë se thamë rreth 80-85% e tyre nuk kanë asnjë shenjë klinike ose shenjë të cilat nuk vlerësohen sepse nuk kanë atë si thonë nuk ulurasin për të që unë jam i smur, ato fillojnë e ndërtojnë imunitetin, pra krijojnë mbrojtje ndaj këtij infeksioni dhe arrin një ditë që shkëputet zinxhiri i përhapjes. Pse? Sepse ju thash edhe një herë, virusi qarkullon, por nuk gjen ku të agresojë, nuk gjen ku të instalohet për të shkaktuar sëmundje. Nuk ka të bëjë ase do të zbutet, ase nuk do të zbutet. Temperaturat e shtën dhe shpjeguar, ka të bëjë sepse virusi kur eliminohet jashtë, qoftë në tesha, qoftë në pjesë të tjera të cilat prek nga teshtimet, tavolina, sipërfaqe gjithë në radhë, i nënshtrohet një ekspozimi ndaj temperaturës dhe ndaj rrezatimit. Çka e bën që të mos rezistojë për më shumë se disa orë, disa u mendua që mund të rezistojë deri në 9 ditë në objekte si plastika, metalike ose në asfalt në rrugëve. Janë studime sporadike, askush nuk e ka të qartë saktësisht se nuk e ka minutuar, nuk ka vajtur me mikroçip brenda virusit për të parë se kur ky mikroçip bën çip edhe jep sinjal dhe kur zhduket. Por problemi është që temperaturat e larta ndikojnë pikërisht në mbijetesën e virusit në mjedisin e jashtëm, qoftë në ajër, qoftë në sipërfaqe të cilat kontaminohen. Shkalla se kur zhduket, disa thonë autor 35, disa 40, disa 50 gradë Celsius të temperaturës mjedisit. Problemi është që është një faktor ndihmues. Nuk është faktor i cili është thelbësor në zhdukjen ose në shkallën e përhapjes të infeksionit, por është një faktor ndihmues për mos përhapjen e tij. Fakti është që zonat më të nxehta të globit, Afrika, Amerika e Jugut, Australia, nuk kanë të njëjtën shkallë prekshmërie me pjesën tjetër të botës, sepse aty akoma jemi në periudhën e fillimit të vjeshtës, akoma është ngrohtë. Po. Por nuk do të thotë që ato nuk janë të prekshme. Dhe po të shihni hartën e botës, dhe ato janë të prekur, por jo në atë shkallë, siç është pjesa e hemisferës veriut. Doktor, së fundmi, a përfshihet COVID-19 si një nga sëmundjet infektive të rrezikshme për jetën? COVID-19 ose Sars Cov2 është një sëmundje e cila shkakton vdekshmëri, por fatmirësisht jo të njëjtë vdekshmëri, siç kanë dhe dy parasit e saj, pra Sars Cov që shkaktoi sëmundjen në Hong Kong, pra Sarsin e famshëm, ose MERS Cov-in që ka filluar nga Arabia Saudite. Nëse tek ato vdekshmëria varionte nga 12 deri në 35%, fillimisht për Sars Cov2 ose COVID-19 u mendua që kjo shifër do të arrijë mbi 2.5%, disa dhe 3%, por studimet e mëvonshme kanë treguar që mund zbresë edhe në 1%. Në studimet paraprake të bërë nga epidemiologët shqiptarë mendohet që mund të shkojë deri te 0.9%. Por me fitimet e shifrave, domethënë vlerësimi real i këtyre shifrave bëhet me zgjerim, me shkallën e zgjerimit të infeksioneve, pse me shtimin e numrit të infeksioneve dhe statistikat ato që quhen emruz dhe numruz në thysën e përcaktimit të vdekshmërisë në përputhje me shkallën e ekspozimit dhe të prekurve, ndryshojnë si shifra. Po, e qartë. Doktor, ju falenderoj shumë për të gjitha mendimet që keni përcjell me ne dhe pa diskutimi keni dhënë përgjigje ndoshta shumë dyshimeve qoftë edhe të qytetarëve. Faleminderit. Kënaqësi.